Yani gestiva che noi sul socio del nostro scelmiment che si è offerto al Ministero Infrastrutture e Energie, dove già siamo parte del progetto di scelmiment della Vermaia Universis, durata l'asta scelte ITIS per l'istituzione di Tom, questo ci sono delle loro rolli e applicose, per tutte le guerre non hanno stessi da salire come da applicare. Klikojnë tek i-shërbimet, klikojnë në institucionin e Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë, dhe unë do marr rastin kur po aplikoj për herë të parë si qytetar në fushën e vlerësimit pasurive kualifikuese. Aktualisht janë 23 licenca për cilat mund të aplikohet vetëm online. Janë licencat nëntë shërbime janë në licencimin në fushën e vlerësimit pasurive të paluajtura dhe 14 shërbime të tjera janë në për licencim në fushën e studim, projektimit ose mbikëqyrjeve të kollaudimit. Dhe kanë përdorim rreth 33.000 përdorime në vit. Që është impakt një në normalitet, është një normalitet. Unë kam zgjedhur licencimin e ditës për herë të parë që përfitojnë shkallën e dytë në fushën e vlerësimit pasurive të paluajtura. Qytetari lexon përshkrimin e shërbimit paraprakisht. Dhe më pas klikon butonin përdor. Ai ka dy mundësi që zgjidhi. Nëse e ka bërë paraprakisht një aplikim, klikon tek aplikimet e mia dhe gjurmon statusin aplikimit. Në rastin konkret përfiton krijo aplikim të ri sepse po futen për herë të parë. Të dhënat e mia tërhiqen nga regjistri gjendjes civile. Në vlerësimin e pasurive të paluajtura jepen tre tipe licenca, që janë për ndërtesa dhe tokë truall, për tokë bujësore, tokë pyjore, kullot, livadë, tokat të pafryshme dhe linja teknologjike dhe makinerie pajisje. Dhe unë mund të zgjedh njërën nga këto, po zgjedh për tokat bujësore. Më pas, kam për të ngarkuar tre dokumenta, që është diploma, certifikat kurier programit dhe një dhe deklarim. Duke qenë si qytetari lexoj para prakisht se cilët dokumente duhet të ngarkoj në sistem, i ka skanuar dhe i ngarkon pa problem në sistem. Dhe klikon butonin apliko. Tërkohë sa kohë i kushton dhe pa. Nëse më përpara qytetarit i duhet të mbithë dokumentacionin, të sillte në post, të kalonin goxha kohë për të kaluar nga protokolli tek sektori. Këtë mund ta bëj Altini, mund ta shpjegoj më mirë si shefi i sektorit licencimeve, po. Nëse më përpara ishte gjithë procedurë, e cila zgjaste sa ditë. Marrim rastin që sa kohë simuluan. Gjithë mbledhja e dokumentacionit, specialisht edhe notarizuar, tani janë skanim në originali dhe nuk ka nevoj të shkojnë pra në tërri dhe të paguaj një sasi o të vogël parash. Gjdo gjë, tani më shumë e thjesht, të më thënë nga rreth një javë e rrjurë kohore, tani për 3 minuta, 4 minuta, të parit në aplikimit dhe më rëndësish një arështë dhe fakti që aji e ndjek në gajnë, përsëri ku është statusi aplikimit. E në numër aplikimit dhe vetaj më bëj kontroli. Aji më kontroli dhe në kupton që kur është trajtuar dhe vjen vetëm për të drejtuar licencën dhe të pritet edhe kontakti me qytetarin, koha për atë është tashmë shumë e shkurtër, kështu që ka disa përfitime, do të kohë humbur në para shpenzime në lekë për të bërë ditë të notarizime dhe është një mënyrë shumë e thjeshtë dhe shumë e lehtë për të gjithë. Të gjithë mund të aplikojnë normalisht,
çdo gjë paraprakisht ai lexon se çfarë duhet të bëj, kështu që nuk ka nevojë të bëj pyetje të tepërta. Çdo gjë është e pakrero, e po të pak para se të vësa shërbime aktualisht. Në detaj apo ministri ajo? Atëherë ne kemi 23 shërbime aktualisht. Faktikisht të cilat janë të aksesueshme dhe propunohen online. Nga këto 23 shërbime, siç po thonim dhe më parë, pra 9 janë shërbime për sa i përket vlerësimit të sulmeve, dhe ndërkohë 13 shërbime, 14 shërbime të tjera kanë bërë me projektimin. Po diskutonin pak më parë me lidhën dhe me dhuratën, që në rastin e këtyre 23 shërbimeve, qytetari që aplikon është një qytetar që është shumë familjar me kompjuterin, sepse është inxhinier, është mësues pasurisht etj. Këtu nuk kemi një problem, sidomos në këtë rast nuk kemi një problem për sa i përket përdorimit të themit të teknologjisë apo të informatikës, nuk e hasim këtë problem. Tani, të gjitha strukturat e varësisht bashkë me Ministrinë e Infrastrukturës së Energjisë sot ofrojnë 50 shërbime online nga 1 janari. Dhe kemi deklaruar dhe do të mbajmë premtimet me mbështetjen e Akshit sigurisht, që deri në 30 qershor të shtojmë dhe 46 shërbime të tjera, duke arritur 96 dhe vitin pra 31 janarin e 2020 ta mbyllim edhe me 90 shërbime të tjera, duke kapur 162 shërbime. Kështu që shpresoj që çdo gjë të shkojë mirë, megjithatë duhet të them që ky është një vit ku si sistemi i zgjatë performon edhe duke pasur parasysh që rrugës do shikojnë se çfarë duhet përmirësuar, por sidomos qytetarët duhet familiarizohen me këtë proces të ri, i cili shkurton kohën, ul burokracinë, absolutisht po nuk kam më as komente mbi korrupsionin, sepse është qytetari dhe sistemi në këto raste, por me gjithatë ne duhet të jemi të gatshëm për të sistemuar gjithë problematika që do rasin në duke rrugë të më të gjithë të këti procesi, sepse është një proces i vështirë, teknologjik, që duhet e simuluar nga të dyja parë. Jo, problemi profesorë që mbërët si në malë për ne është disa dokumentarët të shtetë. E deri dje i thoshe qytetarit që duhet mbledhësh këto dokumenta shkollë nga zyrë në zyrë, nga institucion në institucion, nga radha në radhë, dhe nga sportetit sportet dhe hajtë këtu pastaj në majë. Tani, aji nuk duhet shkojë pasë sekundi në shtetë, po të gjitha dokumenta për dolaritivit në shtetë. Këtu tani, është problem që të ndryshojë gjithë psikologjia e këtyre punonjë për sportet, sepse e para është krijuar një ide shumë e gabuar dhe disa që do mbyllen sportet do na hiqin nga puna, ndërkohë që në fakt sportet do mbyllen, po atyre do t'ju shoqërohet puna, sepse do bëjnë tani punën për qytetarin, janë shërbëtorë. Nuk do jenë aty si policë trafiku që e ke dosjen në rregull kalon se ke ti shko prapë mbushë, po do ta mbushin vetë. Dhe prandaj do të bëjmë një vëmendje më sot, edhe aty do vendosim që e para afati ligjor mund të diskutohet. Pra, nëse qytetari aty aplikon dhe i thua ke 15 ditë për të marrë atë, ai për së ditë do e marrë. Dhe në rrasë se një dokument shtetëror që duhet merë nga brënda administratës mungon, do konsiderohet i dhënë, nuk do të thua qytetari të prit dhe do të gjobitet zyra përgjese, do gjobitet drejtuesi zyrës, një rrogë e ti, do gjobitet për shkelje të ligjit. Një herë, dy herë, në tre, të i farës. Sepse ndryshe nuk funksionon nëse ne i thimë qytetari do të plëtsojmë ne dosin, dhe pastaj për shkak të mos plëtsimi me anajon, do në onë qytetari. Kjo, praktikisht, në gjithë të shërbime e zhduk komplet për shtetin, rradhën se s'kam, s'ke fare. Aty është, ai është një kod dhe me, dhe është një sistem që e përpunon. Nuk ka lidhje fare, nuk ka asnjë kontakt nga ana e shtetit, s'ka asnjë që ja kanë dorë, fatin duke i mbajtë dokumentin, duke e vënuar atje. Kjo është
jo është kryesore. Pastaj faza tjetër është kur bëhet e gjitha online, aty. Ta aplikosh online dhe të vi licenza drejt për drejt në shtëpi online. Por rëndësi ka e që këtu, ai e ndjek këtu, e shef i thot ka dalë licenza, vjen me licenza. Për një student teksohet që faza e shërbimeve online është për aprilin e vitit 2019 nga faza e deregullimit. Dhe të gjitha ministrit dhe të gjitha institucionet shtetërore ne kemi punuar për të minimizuar numrin e dokumentave që kërkohen për licencë. Patjetër, por kemi shkurtuar ndeshjen, pra një pjesë të dokumentacionit, kështu që duke lehtësuar edhe këtë fazë të automatizimit të gjitha proceseve dhe duke bërë më të lehtë dhe të kemi punën e personave që bëjnë në sportelet e padukshme tashmë për të përgjigjur dhe për të ushqyer sistemin me dokumentacionin e duhur. Të ardhme e shpejt në fakt janë shërbimet me pulë elektronike që janë të menjëhershme, kërkojnë digitalizim, jemi duke ecur, vetëm të javë kemi pasur 45.000 aplikime për shërbime me pulë elektronike. Qytetari me më një herë i përdor, ka vlerë të plot ligjore dhe janë shumë të thjeshtë. Po, tjetra sot dhe e gjëri të sigur dhe dhe qështjene qytetarëve që janë jashtë që duhet që bulë elektronike shqiptare që në shtetin tjetër ka nevojë për një sigurt ta marrë përsipër konsullatën. Dhe çdo konsullat, çdo zyrë shërbimi jashtë duhet të marrë përsipër këtë, njësoj siç e marrë përsipër administratorët këtu, edhe këtu mbyllet ai, mos ketë nevojë më të vi me pushime dhe shkojnë në radhë për të marrë një dokument, apo presin pushime për të marrë dokumente në grek, nga Italia, nga Gjermania, nga Amerika, nga Australia, bën aplikimin, e merë online dhe për ato raste kur i duhet dokumenti për shtetin atje që ka të bëjë me vull të fatë, shkon të konsulatë dhe konsulatë i këtë vullën ati shërbi. Ose e nëzirë vetë për qytetarë dhe e dhe vullën, nuk shkon farë në dokumente dhe. Pa tjetë, e nëzirë vetë dhe vullën. Durate dhe hajtin, nga 1 janar, dhe sot, nga dhe 6 që ka të bërë funksionet dhe në sot, kemi arritur të japim një përgjigje online. Përgjigje online janë dhënë për licencat dhe sa na janë rreth 180 raste, të cilat janë aplikuar online, pra nga data 6 dhe disa janë në proces dhe një pjesë e madhe janë trajtuar dhe janë përfunduar si proces. Domethënë ka funksionuar procesi dhe të tregon që licencime. Kanë kaluar edhe në komisioni, janë trajtuar dhe është mbyllur si proces, pra ka funksionuar shumë mirë si sistem. Do me thëmë, vetëm brënda 9 ditëve, nga data 6, administrata ka qënë funksionale dhe ka nisur të përgjigje, sot është data 15, kemi 150 raste dhe kemi arritur të trajtojmë, pra dhe të kthejmë përgjigje elektronikisht. Kjo do të thotë që sistemi është totalisht funksional, ndaj dhe jo, dhe një tjetër, më arsyeja pse po i bëjmë këto me Facebook e me media është për të sensibilizuar të gjithë që faza e asistencës në përsportele do t'i fazë transitore, pra kush akoma nuk e përdor dot sistemin për arsyeje se s'di etj etj, ka sportele, në sportele janë të gjithë dispozicion për të bërë një struktur, por brenda një kohe e themi 90 ditë maksimumi, sportet do mbyllen. Kështu që është mirë që ti mësoni këto lëvizje, nuk janë shkencë, janë të thjeshta, në telefon tuaj apo në kompjuterin tuaj afër, apo në shtëpi tek pushimi, tek posta e mbyllur. Dhe kalojmë në këtë fazë, okay? Mirë, faleminderit shumë.